Ronaldo, Savon de Bosch, Alessia Bami, Messi, Savon de Bosch, Rola Doçi, pastaj vjen Neymari, pastaj me rallgjit. Ore, tani shif tani në Hungari ke qenë herë? Jo, do të thosh në Hungari, mua po Alessia. Të mirë pritur jeni. Mera Alessia se unë kam parë. Ja, për sot e kam parë, kam qenë në Budapest, kështë ka qenë. Kështu që... Sa mirë. Pyte qik. Mirë, të fërë mendonë se na mungoj këtë vit për të qenë në play-off dhe si të zhdukur i gjithë këtë sezoni 2021-shit? Klasin pak për Kombëtaren. Okej, mendoj se në aspektin kolektiv, besoj se Kombëtaria ka bërë një sukses të vit. Normalisht kemi pasur mundësi për më mirë, se gjithmonë është për tesë më para dhe akoma për të bërë më mirë, por do thoj që ka qenë një vit i sukseshëm për ekipi Kombëtare dhe uroj të vazhdojmë këto ritme. Në mars kemi ndeshje miqësore, me Spanjën është konfirmuar tashmë. Po. Kështu që luhet në Spanjë, po qytetim duket dhe se kanë caktuar akoma federata. Akoma nuk është vendosur. Thjesht janë duke bërë online. Dhe po ndeshje interesante është. Ndeshje me Spanjën ka lezet. Mendoj është ndeshje shumë interesante për ty, manus, për ta parë, po jo për ata që luajnë aty. Sema. Ose i bie të brez pas topit, kështu që ka për mund të bëj pak e vështirë. Ej, o zotri, disi tha e kam takuar atë kur lidhi Spanja këtu në Shkodër me Shqipërinë. Kam lexuar një koment ka të gazetari spanjoll që ndjek gjithmonë. Edhe isha me Debiazin kur e komentoja. Tha, gjithkohës duke lujt Spanja, muri kështu. Në momentin kur nuk po sulmohet Spanja, u shkormoq muri shqiptar. Kështu që ne 10 minuta mur na duhet më shumë dhe ja dalin 0-0, apo jo? Ja bëj një pyetje. Lutem, edhe gzimit, lutem dhe ozunin. Ja ta bëj. Jo, kisha do vazhdo. Vazhdo, vazhdo. Ke qenë një nga lojtarët që ke lujt më stabil në Kombëtare këtë vit. Po. Por gjithashtu edhe shumë lojtarë tjerë kanë qenë krahun tënd. Vendosur. Rotacion është shumë tash i kemi parë këtë Kombëtare. Me kë ndjerti më mirë me lutën sol përpara, nëse do luani me dy sulmues? Tani unë nuk mund të vetë çoj një lojtar, po në ekipin Kombëtar ka lojtar shumë të mirë sulmues. Si Cikadheshi, si Armando, si Rej, ashtu edhe Bekimi, por normalisht unë ndjehem mirë të jem në fush, do preferoja në atë katër sulmuesët të luaja. Jo, tani kemi lojtarë jashtë që po na luajnë mirë. Që nga broja ti gjithë bashkë, domethënë, oh. Që nuk s'kena pas kaq shumë minuta ne kësaj musut. Po jo, s'kemi pas thjesht ideja që domethënë nuk mendoj që kemi ngriruar një bosht të ekipit kombëtar, ndoshta kjo nëse do ta quajmë që ka qenë një si më thon një eliminatore prove për të provuar një disa lojtar për të parë për të krijuar një bosht. Ekipi që ne shkuam në European, keq apo mirë ne shkuam në European e kishte një bosht. Është ndoshta drejt rrugës, ndoshta është drejt rrugës. E pra, këtë po them, domthonë, a mendon ti se është krijuar një bosht i kombëtares që të paktën këto janë lojtarë, kuptoj që disa lojtarë do ndrohen, ca dëmtohen, ca të tjerë jo, varet minutat që kanë klubin e tyre, por a mendon ti se kemi ne një bosht kombëtares dhe jemi gati për të filluar këto eliminatorë të radhës? Besoj se kemi një tarë në shumë të madhe me ekipin kombëtar tani pasi gjithë lojtarët janë duke u aktivizuar në klubet e tyre dhe normalisht kjo do duket edhe në vazhdim me kohën, besoj që do ecim akoma më shumë përpara. Ok, eci me pytje për Ozun. Hajde, se s'na vjen ajo herë, shiqu që kemi këtu kartë për pushime. Jo, në planin personal, sa i domethënë i takon të flasë ashtu për kombëtaren, po kombëtaria shkoi tek vendi vet. Ai që thotë, po ka një lloj ka një lloj ka nevojë, ka nevojë për lloj identiteti, duan futboll të vazhdueshëm anë mush. E qartë, jemi dakord gjithë. Jemi dakord, po s'është për brojë për njëherë duket kombëtaria jote, njëherë se kupton që është kombëtaria jote apo jo. Vërtet, ka nevojë për një fytyrë të qëndrueshme. Kurse Ozuni vetë ka krijuar në planin personal. Kjo prash. Do thon, ka dhënë prova, është i porulur. Është një spartan i vërtet në sulm. Do doja që të lirohet, siç thot Blerdi, edhe në kombëtare, sepse atje është bërë model i golit me 21 gola dhe në tabelën e golashnuzve evropian hyn ke emrat e mëdhenj të futbollit. Po, patjetër. Vetëm kur i ndan pastaj me koeficient kanë. Mos gabon Shqipesti, ë? Po ishte me Lewandowski, Alan, Benzema. Ja, janë mjeshtrat e golit. Ç'ka emra janë? Kuptohet që me koeficient do shpresi pak më poshtë, është kampionat hungarez, është kampionat gjerman, është kampionat. Po, patjetër, po patjetër, patjetër. Ai ka një merë shumë trampolin doja që të krijojë një fytyrë të qëndrueshme me golin. Tjetë uzuni Hungarisë, tjetë uzuni Shqipërisë. Këtë që duam neve dhe që do nësirje këtë, në marë se kemi këtu. Dhe do të thoja këtë që, shiko si vjen puna, vlerësohet shumë, duan tifosë të Ferenc Varoshit dhe është bërë model. Në një ndeshje që rebelonin ata, vetëm këti nuk i thonë iqë fanelën. E bukur kjo. Këti i thonë iqë një fanelën. Këti i thonë baje. Dhe më thonë, këj e ka dhësh problem në vetë me gole atyre dhe e kanë të shenjtë. Unë do thoja një gjë tjetër, tani uzunin e kemi të fituar në planin moral, po ne brojen që fletë gjithë Anglia, dhe media angleze nuk pushon, neve nuk e fusim fare informacion. Ne bëm që të zemrohet e ti me valizhe bashkë me familjen. Ashtë gjithë Anglia javë për javë. Presi dhe në mars, do jetë aty broja bjore. Se bërë një histori, Manush, dhe bërë një histori me pak minuta. Aty me kemi broja. Bërë një histori me pak minuta. Broja nuk besoj se do shkoj gjëkundi.